Futbolli u godit në orën 14:50 të së dielës së 10 marsit. Nuk u lat kalonin shumë orë nga ngjarja në stadiumin e Kavajës. Trajneri i Tiranës Neville Dede doli përpara medjave, i mbështetur nga klubi i tij, duke treguar se si u godit në pushimin e ndeshjes mes Besës dhe Tiranës. Njoh vetëm kryetarin e bashkisë, jo personalisht, e kam njoft nëpër media. Vjen i pari në godet, me një shprehje që punë këti me komunistët. Sa vjen e dikush tjetër në godet, dhe ofendoni dhe kërcenoni me jetë. Ndodh që një tronditje t'i jap njerëzit një qartësi shumë të madhe se më parë. Ne jam i prind që kam 3 fëmijë. Jam një njerëz që gjithçka kam fituar me djers, s'ma ka fal kush. Kam kontribuar për ngjyrat e këtij kontakt. Por nuk mund të një njerëz të vijë vetëm për dhosë kështu. Klubi i Tiranës pranoi të vazhdonte ndeshjen, donse fillimisht mendoi ndryshe. Kam kërkuar dhe delegatit të Federatës Shqiptare të Futbollit që të ndërpres takimin për respekt publikut, por jo vetëm publikut, edhe të presidentit të klubit Besës, Zotit Bishdili, i cili shumë herë kërkoi falje, u pa e logjikshme që të vijoj ndeshja. Tani pritet veprimi i komisioneve të Federatës Shqiptare të Futbollit, por dhe i organeve të shtetit shqiptar.